Selam aleikum, kemi ardhur në Indonezi, jemi shumë larg, nuk jemi në ky qytet, jemi në Magaland, ku dëgjon se si thon këtij vendit, pastaj nga Magaland kemi shkuar edhe 2 orë tjera me makinë, edhe kemi parë këto fuset tona, gjëra që elhamdulillah pa ju na i keni besuar neve dhe ne i kemi sjell këtu. Ja për shembull, ky është një rast. Elhamdulillah. Shive këtu, ja. Mashallah. Tani unë do t'jap përgjigjen për një gjë që është shumë e rëndësishme. Ka njerëz që thonë, po pse s'boni pusë në Shqipëri valla? Po shkonin në Afrikë, shkonin në Indonezi. Dhe kjo është pyetje me shumë vend dhe shumë e drejtë. Problemi është se ti me 300 euro nuk bën dot pusë në Shqipëri, apo me 350, apo me 600, apo me 900. Sepse dihet se si bëhen pusët tek ne. Do të thonë me kuptimin e thellësisë dhe mënyrës se si bëhet. Ndërsa këtu bëhet pusë me 350. Dhe dikush do me lënë sadaka xharie për babën e vet, për nonën e vet, për veten e vet, për fëmijët e vet. Kështu që ai ka më të lehtë me e bë. Tani a mos ta bëjmë fare pusin si sadaka xharie apo duhet ta bëjmë në Shqipëri orash e vdiqja. Prandaj kuptoni se një pus këtu është jetë për këta njerëz, për këto familje. Shih si e kanë ndarë pusin këto në 3 pjesë. 1, 2, 3. Pra nga një pus 350 euro kanë fituar 3 familje. Dhe ne kështu e bëjmë. Por janë afër njëra tjetrës u japim shumë familjeve, kur nuk janë afër njëra tjetrës nuk u japim, do të thonë si të jetë rasti dhe si të jetë situata. Kështu që ja për shembull, ky është një rast i amanetit tuaj i Arife Iseni dhe është bërë pra në vitin 2024. Pra ju, vëllezër dhe motra, bëjeni për hatër të Zotit, bëjeni për hir të Zotit dhe mos njohuni llavet atyre që thonë jo po në Shqipëri, or vlla, po nuk po ndot pus me 350 euro në Shqipëri. Pra kjo është ideja. Pra ne bëjmë në Afrikë, bëjmë këtu në Indonezi, jo ne, po ne do të ndërmjetësojmë dhe çojmë amanetin në vend. Kështu që stresit zero dhe thuja udu billahi minash shaitanir rajim, dhe nëse ke mundësi me bë diçka për prindin e vdekur, për të njeriun ta të dashur, edhe për rob të gjallë, se nuk bëhet pusi vetëm për të vdekur, më bësh edhe për veten tënde, më bësh për fëmijët e tuaj, më bësh për familjen tënde. Mund ta bësh me niyetin me të shëruar dikush që uji dhe sevapi i këtij uji bëhet se vetë që shërohet një që është i smur kështu me radhë. Kështu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë nuk paksohet kur njeriu jep dhe se Zoti më të shpërblen shumë fish. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.